po edhe në nxjerrjen e talenteve, sidomos Partizanit, po jo vetëm. Si shkolla Skënderbej? Shkolla Skënderbej kishte një ndërtim të tillë që ushtrohesh në kompleks, në kompleksitetin e vet. Nuk ishte vetëm edukimi ushtarak, por ishte mësimor e para, edukativ, pastaj kishte rrethet të gjitha sportive që ndiqeshin në Skënderbej dhe u bë një fidanishte e talentëve të reja të Partizanit. Në kjo fidanishte dola unë, doli Tore Shiraku. Kush të Picasi? Ishte si në çdo aspekt të jetës, duhet që dikush të bëhet një, si më thënë, një pik ku ti do të mbështetesh të ardhmen tënde. Erdi, u organizua një ndeshje midis ekipit të madh të Partizanit, që drejtohej nga Loro Boriçi, edhe ekipit të rive të shkollës Skënderbej. Në atë ndeshje ne shikojmë që vjen shefi i shtabit përgjithshëm Petri Dume. Po më fal pak, ti ke shkolla Skënderbej, shkove si shkova si Skënderbej. Si Skënderbegas, mbarove shkollën në Duke qenë, ja, ta është një aspekt se duke qenë se isha shumë i lëvizshëm, i padisiplinuar. Babai tim i thon se ishim durrës. I thot një shokëve, ore çojën shkollën e betat, mbyllë atje. Ta bëjnë disiplinë atje, ta bëjnë. Sepse është një shkollë që edukon dhe s'ka nga të lëvizi. Po, qartë, të bënë, është që shkot që të bënë njëri. Edhe të gjitha i ka të garantuara, që që është e mija dhe më merë babaj në 13 që gusht për dore, zbresin atë e për dore, në shkollës dhe bej, më dozonë dhe nuk e këthen kokë mrapa. Po ikën, se unë në qofë se i do këthen dhe kokë mrapa, unë dhe isha me vrapë, e nuk do isha shkollës dhe bej. Ezërsiste, se kjo është faka shumë si historia i Iniestës. Se Iniestën e mori për dore e çoi ke Masia. Edhe Iniesta kështu tha, po të kthente kokën babaja futsha vrapit. Ama ajo ishte një shkollë që provoi Neptunbike-un. Te kjo ndeshja me Loro Boriçin arbitër, kush të Picasi? Që çifte në tribunë qendrore. Ne tash ti kur pam që erdhi shefi i shtabit përgjithë Petri Dume, ne dimë që ishte tifoz, edhe që edhe shkollën e donte shumë, shkollën e vet. Po. Edhe në gjithë këtë besi i rishim mrapa këtu, që dëgjonin që atë diskutonin, kë pëlqenin, kësë. Dhe një moment ata i dëgjonin që i thëtë, e thëtë Lorën, i thëtë, ore Lorën, i thëtë, shiko se aji aty i zeshkani aty, po më qeka një lojtari mija, po më pëlqeka. Edhe i gjati aty, i fuqishë, edhe kënë mbrojtje, që sa elegantë, e kush ishin, ishin Neptunbike, ko foto Andoni, Meci Çobani. I tha, edhe mua më përqenjë, i tha Lorë. Atërë, tha, nesër të tre këta t'i kesh në ekipën e parë.